Ky është Piktogram, një cikël intervistash të cilat kanë për qëllim të kontribuojnë në jetën dhe kulturën shqiptare. Cikli intervistave Piktogram e merr shtysën nga piktogrami, si mediumi më i hershëm i komunikimit, i përdorur nga njerëzimi që nga prehistoria deri te kibernetika e sotme. Qëllimi i vetëm është të vinë pranë gjithë tyre personazheve, duke u njohur më shumë përmes pyetjeve dhe dialogut, duke zbuluar kështu fazat krijuese mes vetes dhe tjetrit. Mjaftojnë disa mënyra modeste dhe çdo gjë mund realizohet sipas asaj që kërkon, nga kërkimi i personazhit dhe deri tek përgjigjet e rrëfimit. A mund të më bësh një prezantim të shkurtër të anit, për çfarë ka studiuar, me çfarë është marrë dhe çfarë po bën tani? Kam studiuar arkitekturë në Universitetin e Venecias, UAV. Kam jetuar në Itali prej 12 vjetësh, në Padova, në Venecia dhe në Milano. Mbas të mbarova studimet dhe diplomova në Venecia, punova një vit në Padova, në një studi arkitekture, ku merreshim kryesisht me shkallën e vogël, private, restrukturime dhe projektime vilash luksoze, le të themi, për shoqërinë e lartë padovane. Por mendova se më pas kjo ishte një limit që të cilin duhet kaloja, sepse interesat e mia ishin edhe drejt shkallës urbane. Prandaj është vendosa në Milano, në studion e Bernardo Secchi dhe Paola Vigano, e cila ka projekte të shkallës urbane. Projekti kryesor në të fundit që kam bërë është projekti për Grand Paris, për planin e Parisit, ishe ndër 10 studio të ftuara nga Sarkozy. Në këtë studio gjeta një dimension krejt tjetër që më risolli tek dimensioni urbanistik që kisha hasur duke përgatitur temën e diplomës mbi Tiranën. Në këtë moment po punoj në Bruxelles, ku studioja ka një deg tjetër. Dhe aty kemi gjithmonë shkallë të ndryshme, po projektet me të cilat po merrem kryesisht tani është skoti i Lilit, që do të thënë është skema koherencës territoriale për metropolin Lilloise në Francë, për parashikuar për vitin 2030. Dhe kemi pasur në dorë, tani kemi mbyllur projektin e Bruxellit, vizionin për Bruxellin 2040, e gjithmonë me vite larkta. Dhe kemi edhe projekte të tjera më të vogla si porti i Lilit, pjesë të stacionit Trelit në Charleroi, në Belgjikë, projekte të kësaj shkallet, më thëmë. Ajo që më shtyu drejt urbanistikës, momenti ku u hasa me këtë shkallë, ishte momenti kur do diplomoja në Venecia, po bëja specializimin në degën për zhvillimin e qëndrushëm, Sustainable Architecture. Zhvillimi qëndrushëm ka brenda shumë tema që janë sociale, ekonomike, politike. Cila është tema juaj e diplomës? Tema e diplomës quhet Tirana, katalizator, kemi përkthyer të ri, për një metropol në formim apo në deformim. A ka aty mendime për Tiranën e viteve 2040? Varet, sepse viti është viti për cilët ne e projektojmë vizionin ton, është parashikimi ynë. Mendimet në këtë temë janë për Tiranën e ardhshme, po mund t'jenë për vitin 2030, apo mund t'jenë për vitin 2040, kjo varet nga shpejtësia dhe nga dëshira e këti metropoli për të shkuar drejt një projekti unitar që shef gjithë metropolin dhe jo vetëm qendrën e Tiranës apo disa pika ku është i përqendruar interesi i disa njerëzve. Në këtë temë u arrit një përfundim, domethënë shikimi i Tiranës si një sistem. Por para se të arrijej aty, kam kryer një studim i cili bazohej në leximin e qytetit dhe në përshkrimin e tij dhe në evolucionin e ti si pas vlerave. Sepse ideja që më përcolle dhe profesori Giuseppe Longhi, e në cilin ndoqa këtë diplom, është ajo që
ndryshon qytetin, gjitha ndryshimet që janë bërë dhe vizionet që janë krijuar janë të drejtuara nga vlerat. Dhe vlerat e një shoqërie pasqyrohen në arkitekturën. Dhe prandaj na lind ndoshta edhe pyetja çfarë vlerash kemi sot, çfarë vlerash ndjek shoqëria. Unë do thosha shpirti i popullit duhet të qartë në arkitekturë. Më shumë se sa shpirti është diçka që ndoshta është më e gjatë dhe më e thellë, por vlerat janë ato që ndryshojnë. Duke e thënë shumë të shpejt, në lindjen e Tiranës 1614, kishim një shoqëri kryesisht turke. Tirana lind si një udhkryq, lind qendra e saj ishte pazari. Vlerat ishin asaj shoqërisë turke, familja, feja, kishte një farë ritualiteti, një jetë që shprehej edhe në arkitekturën, në urbanistikën dhe në mënyrën si jetojë qyteti. Më pas, me ardhjen e mbretërisë, me Zogun, patëm një vizion, patëm dëshirën për të zhvilluar, ishte monarkia dhe ishte dëshira për të evropianizuar dhe prandaj u krijuar një bulevard i mori modeli i një qyteti, i qyteteve më të mëdha dhe unë gjithë, si të thuash, në togën e Tiranës. Dhe ky model vazhdoj dhe funksionoj, sepse pati këtë vizion. Elementet kryesore ishin universiteti, pra lidhet me vlerën e diturisë, që cilën Zogu donë të tasilte në Shqipëri, palatit mbretëror, pra vlerën monarkisë, ministrit, dhe gjithë ky sistem. Më pas me ardhjen e komunizmit, kishim anullimin dhe shtypje, dhe më thënë, e vlerës hapsirës private, por prap ishte vlerë e hapsirës publike, dhe qëto gjë u investonte dhe u shprente në hapsirën publike. Me demokratizimin dhe rënjen dhe kësaj diktature ka qëtë fort, interesi privat, u hodhë drejt kësaj hapsirë publike dhe ishte vetëm interesi privat, normale. Po sot, Ku është hapësira publike në Tiranë? Ku mund të lëvizin njerëzit? Kjo është ardhmja e një vendi që për cilën është shumë e rëndësishme vendi ku takohen. Parku i Tiranës është gjithmonë plot me njerëz. Atë pse nuk duhet krijojmë ambiente të tilla? Tani këto janë vlerat. Po këto vlerat duhet gjejnë një hapësirë. Dhe duke parë Tiranën nga lart, nga hartat nga Google Earth dhe nga artat që kisha në dispozicion, që ishin shumë pak, faktikisht materialet që kisha në dispozicion, shife një sistem lumejsh, një sistem liqenësh për rreth Tiranës. Dhe atër të linë pyetja, po si ka mundësi që lana që është fundifare një kanal më vërat pista, kryon një akt saq të rëndësishëm në Tiranë dhe kryon një lehtësueshmëri të fortë të territorit bashkë me aksin veri jug të bulevardit. Ndërkohë që nëse ne lexojmë Tiranën, kemi lumin e Tiranës, që quhet lumi i Tiranës, por që Tirana si tas nuk e kanë idenë që ekziston, dhe që është sa 10 herë lana, dhe që faktikisht tani është thjesht një lum i mbushur me plera, ku kalojnë ca ura të vogla, krejt i zhytur në masën e zhvillimit informal të shtëpive të njerëzve që ndërtojnë andej. Dhe më pas kemi liçenin e Paskuqanit. Dhe kështu që mund të themi që nga stacioni trenit ku qyteti mbaron, më thënë mbaron sepse nuk ka më rrugë. Dhe kështu që mbaron lehtësueshmëria dhe aksesibiliteti ndaj tij. Dhe njerëzit tiranasit vet që jetojnë në Tiranë nuk e kanë idenë se si çfarë ndodh, çfarë bëhet andej. Ndërkohë që aty tamam qyteti pasqyrohet sistemi lanës dhe i liçenit Tiranës mund ta rigjejmë po me një të shkallë, 1 kilometër distancë nuk është asgjë. Dhe po kështu për rreth Tiranës kemi prapë liqene të tjera dhe element natyror. Tani pse janë të rëndësishëm këto element natyror? Sepse në këto element natyror janë elementët të cilët mund të zhvillojnë një rrjet hapësirash publike. Dhe jo vetëm një rrjet hapësirash publike, po dhe një rrjet ekologjik. Sepse ideja e zhvillimit qëndrueshëm është që ndoshta mbas shumë pak vitesh një fuqi me peshë të kuq, thashë profesori im, do të kushtoj më shumë se sa një fuqi me petrol. Do të thonë vlera e elementit natyror do jetë shumë e madhe. Ajo që është bërë në të gjithë Evropën me industrializimin është shkatrimi i sistemit natyror për
për të krijuar mirësi nëpërmjet industrisë. Po kjo mirësi, kjo e që mirësia që më thon fitimi që i ka sjellë ekonomisë ka zgjatur 30 vjet. Dhe tani kjo industri ka mbaruar dhe kemi shkatruar natyrën. Kështu që ideja tjetër, do të thonë, sepse janë normal gjërat që vijnë janë si shtresa diturie dhe eksperiencë që vjen si për njëra tjetrës. Ishte edhe ideja e Rem Koolhaas për Melun-Senar, që është një qytet i ri në Francë. Duhet ndërtoj rjeti, duhet bëj nga zero një qytet i ri. Atëherë ai hipotizoi, në vend që ndërtojmë qytetin, unë do të ndërtoj hapësirat publike. Kështu që do ndërtoj rjetin dhe sistemin e hapësirave të zbrasta. Të zbrasta dhe me thënë të mbushuar me aktivitete publike, i cili pastaj le të ndodhet çfarë dohet në qytet. Dhe kjo është një ide shumë interesante, sepse jemi në një moment që nuk mund të projektojmë në letër çdo element si do zhvillohet qyteti, si do ndërtohet, sepse janë gjëra që shkojnë jashtë kontrollit. Por ajo që mund të projektohet është ky rrjet i sistemit i hapësirave publike, i hapësirave natyrore, i hapësirave të shkollimit, të diturisë, sepse janë këto që e mbajnë një qytet dhe janë këto që e ndërtojnë jetën publike. Dhe identiteti që neve kërkojmë shumë, sepse pyesim çfarë është identiteti, ku ta gjejmë identitetin, nuk gjehet tek e kaluara, por gjehet tek hapësira ku njerëzit e jetojnë këtë identitet. A është Tirana një kthim i identitetit? Tirana është një kërkim i një identiteti. Sepse kthimi ku mund të kthehet Tirana në identitetin e vet. Tirana mund të mbajë brenda në kërkimin e një identiteti të ri, ajo që duhet të bëj është të mbajë të kaluarën e vet, të mbajë kulturën e pazarit, kulturën e edhe e kafesë që e mban sigurisht, të mbajë kulturën e mikpritjes, e hapjes, sepse po krijojmë tani një qytet që është ekskluziv, gjithmonë më shumë. Imazhet e reja të Tiranës janë imazhe kullash, imazhesh vende që janë të mbyllura, vende ekskluzive. Por Tirana ka një popullsi 1 milion banorësh dhe të gjithë këto njerëz duhet të integrohen në jetën e qytetit, të ndjehen mirë në të, se dhe në momentin që do ndjehen të mirëpritur në hapësirat publike, ato do të jenë të dobishëm edhe për qytetin. Dhe ky rjet, do të thënë, një hapësirash duhet të jetë i mbajtur nga duhet të ketë një suport material që është transporti publik. Nuk mund të eliminohet transporti publik, është shumë i rëndësishëm, nuk mund të ndërtojmë, vazhdojmë ndërtojmë unaza për të shfryr makinat që vazhdojnë edhe janë në rritje, por duhet të dhënë një alternativë njerëzve, një transport publik që funksionon dhe që lidh hapësirat publike dhe që i jep ajër qytetit. Nuk mund dhe Tirana, më thënë, të vazhdoj dhe të bëj projekte që i quan metropolitane për qendrën e Tiranës, që është vetëm element që funksionon në Tiranë. Ka funksionuar gjithmonë. Ndërkohë që Tirana ka një përhapje aq të madhe, por që është e fshehur. Është e fshehur në mendjen e njerëzve sepse nuk ka aksesibilitet. Si mendoni, çfarë do të ndodhte me qendrën e Tiranës? Do të ishte ajo qendra që kemi parë gjithë kohës, apo do të jetë një qendër e re dhe ta zhdukim atë që ishte? Unë nuk mendoj që duhet zhdukur asgjë. Gjitha shenjat e të kaluarës janë shenja që janë elementë që pasurojnë të ardhurën. Duhet t'i vlerësojmë gjërat që janë ekzistojnë atë qendër. Ka elementë arkitektonik që janë shumë të çmueshëm, si xhamia, po edhe elementë arkitektonik që janë pjesë e kulturës tonë, pallati i kulturës, Desnekaçi, janë gjitha elemente dhe për mendimin tim janë elemente arkitektonike shumë të vlefshëm. Ideja është se si do zhvillohet Tirana, jo më shumë si do ndërtohet kjo qendër, sepse nuk është vetëm ajo qendra e Tiranës. Nuk mund tjetë vetëm ajo, sepse qendra e Tiranës dhe t'i shërbej gjithë metropolit. A duhet të në pëlqejë Tirana e ditëve tonë? A duhet në pëlqejë? Më besoj se më shumë se të pysim vetëm a duhet në pëlqejë, duhet për para ta njohim.
edhe të na pëlqej është shumë e rëndësishme që të na pëlqej. Mendoj që bukuria nuk është diçka subjektive, por diçka që në një farë pike të gjithë njerëzit e ndajnë, bukuria elementeve natyrore, bukuria e artit, bukuria e hapësirave ku njerëzit takohen, bukuria dhe rahatia e të ndjerë një qytet është diçka që të gjithë e ndajnë dhe për cilat nuk ka për shumë komente dhe teorira. Dhe mendoj që tentativa që arkitektë dhe urbanistë duhet kenë është tentativa që t'i dhurojnë njerëzve bukuri edhe dëshirë për të jetuar qytetin. Sepse siç ka shkruar edhe Orhan Pamuk në librin Stambolli, nëse qyteti na duket i bukur dhe magjik, edhe jeta jon duhet të jetë e tillë. A mund të thuash dhe diçka në lidhje me Tiranën dhe Evropën? A ka dhe qytete të tjera nëpër botë ose në Evropë që kanë një lloj kaosi të tillë si Tirana, por që nuk është pak më i bukur se Tirana? Pak më i bukur. Tani ka qytete që kanë një kaos, mund të flasim për informalitetin, që është një far kaosi që nuk dihet se si ta ndrejqim. Po, këtë kaos është shumë më ngatëruar se i Tiranës, kë është gjithë jugu i Amerikës, i mbushur me favelas, gjitha metropolet e mdhaja që kanë nga 10 milion banor, nërë cilët 80% janë shumë të varfër. Kështu Tirana nuk është dhe nuk ka një situatë aq tragjike, po ta krahasojmë me metropolet e vërteta, që janë si qytet shtete, në Brazil, gjitha ndejtë, gjithë ju kënë gjithë botë në Afrikë. Po në lidhje me Bruxellin? Me eksperiencët e Francës dhe të Belgjikës. Aty temat janë... Temat që zhvillojmë është gjithmonë rëndësia e hapësirës publike, sepse në përmjet permeabilitetit dhe aksesibilitetit qytetit zinë shumë probleme, si që janë varfëria, ekskluzioni social. Janë qytete që më kanë habitur, sidomos eksperienca me Lillin, që është një qytet shumë i madh dhe që ka rreth disa qyteza të tjera apo që bëjnë pjesë në sistemin metropolitan, Turquoise dhe Roubaix, që janë shumë të varfra. Janë aq të varfra sa që nuk imagjinoja që në Francë mund të gjej diçka e tillë. Dhe probleme kanë arritur në këtë varfëri sepse kanë qenë qytete të bazuara në industrializimin, në barime dhe fundi i industrisë ka sjellë një varfëri të tmerrshme. Aty ka vetëm emigrant nga Arabia, nga Maroku që banojnë dhe janë pa punë. Atëherë lindë edhe të pyetja, si do të përballim me këtë varfëri? Dhe neve nuk jemi politikan apo ekonomista, por duhet bashkëpunojmë me politikanët dhe me ekonomistët duke pasuruar atë që ne quajmë rrjeti e hapësirave publike, e hapësirave shoqërore dhe rrjeti ekologjik që i mbart këto hapësira. Është gjithmonë ideja një qyteti ekualitar, në Shqipëri nuk flitet shumë për këtë. Një qyteti flasim për konceptin e metropolit horizontal. Metropoli horizontal është një metropol në të cilën në çdo pikë neve kemi disa funksione dhe disa elemente shoqërore, shkolla, dyqane, etj. Dhe të gjitha këto janë të lidhura nga transporti publik. Kjo është ideja kryesore e Grand Paris, projektit të Senës. Këto do më thënë janë temat kryesore. Ajo që më çudit në lidhje me Shqiprinë është që neve flasim atje për të ardhmen e qendrave komerciale, e qytetave që i quajmë pavilionerë, do të thonë shtëpiat ku ka pjesa e qytetit ku ka vetëm shtëpia me pemë, me natyrë, me kopshte të vogla, sepse ato për ne janë territoret që do lihen në të ardhmen, më territoret për të cilat duhet menduar si do i zhvillojmë, sepse njerëzit në Amerikë nuk shkojnë më në qendrat komerciale. Tani shkojnë akoma, po fillojnë të bie qendra e madhe e Auchan edhe në Lille, po mendon si do rikonvertohen, sepse preferohen rrugët komerciale. Ndërkohë që në Shqipëri ndodhe kundërta. Dhe
kemi një eksperiencë botërore ku etapat tona i kemi kaluar dhe po vazhdojmë të bëjmë gabimet që janë bërë në Evropë. Pra, nuk është e mundur që me gjithë këtë eksperiencë ne vetë bëjmë gabimet e tjerë. Ne duhet marrim gjithë ato gabimet që i kanë bërë, mos i bëjmë edhe të futemi direkte tek eksperimentimet e reja. Kjo është ajo. Më thënë, me shumë rëndësishme mendoj që të flitet në televizor për urbanistikën, të flitet për arkitekturën, që njerëzit të jenë pjesë të kësaj e këtij realiteti dhe të bashkëpunojnë me arkitektët. Si shikoni ndryshimin e Tiranës gjatë gjithë këtyre 20 viteve të fundit? Çfarë ka ndodhur? Është një ndryshim ekstrem i budallëcur apo është një ndryshim edhe fort pozitiv? Mendoj që është një ndryshim që nuk shkon në asnjë drejtim, por i drejtuar vetëm nga dëshira për të bërë para, ku nuk është parë, është një ndryshim fare harmonik, sepse në kompozimin arkitektonik gjëja kryesore është harmonia dhe raporti me çfarë të rrethon. Në Tiranë kjo gjë nuk ekziston fare dhe prandaj ndodhemi në situata ku ndërtesat luftojnë me njëra tjetrën dhe krijohen hapësira që njerëzit nuk ndjehen mirë në to. Kjo është për mendimin tim tani tragjike e Tiranës sepse kjo gjë ka ndodhur në qendrën, në zemrën historike të saj, në tesutin historik. Dhe janë pallate 15 katëshe, 18 katëshe që ekzistojnë si shtylla që nuk kemi, i shohim gjithandej dhe besoj, unë them që janë shumë duar, po besoj se gjithë njerëzit mund ta thonë këtë. Si vlerë arkitektonike, këto element, sidomos ato të ndërtuara në 10 vitet e para, nuk kanë jo as vlera, jo vetëm që nuk kanë vlera arkitektonike nga jashtë, por janë apartamente që nuk janë të rrahtshëm, nuk kanë vlera arkitektonike as nga brenda, as nga jashtë, dhe nuk kanë raport me atë që i rrethon. Kjo është shumë e rëndësishme. Duhet i kthehemi pak raportit me qytetin, raportit me arkitekturat që na rrethojnë, sepse vetëm ashtu ndërtohet qyteti, nuk ndërtohet me elementet izoluar, atëherë nuk është më qytet. Mendoj në përgjithësi që ka ndodhur një shkatrim i madh dhe që duhet të jemi shumë kujdesshëm në prekjen e asaj që na ka ardhur nga e kaluara dhe që shpesh është shumë e vlefshme. Sidomos në idenë e lagjes. Unë jam mendoj që ekziston akoma hapësirë në Tiranë ku ekziston lagja dhe që janë hapësira shumë të rëndësishme për familjen, për fëmijët, për takimin e njerëzve, dhe që kjo duhet, ky element, nuk them se duhet të shohim gjithmonë të kaluarën, po duhet ta reinterpretojmë. Duhet ta reinterpretojmë me format moderne dhe me dëndësinë që qyteti i sotëm për 1 milion banorësh na kërkon.